Prove, qëtë probleme kemi? Qëtë probleme kemi konstant me përfaqësuesit? Qëtë, jo. Jo, qëtë prove, që problemin e kemi me përfaqësuesit tonë në këtë dialog, që nuk janë gjendje me paraqit qëtë form të dialogimit. Ai thotë ne po flas për ta pa gjetrit, por nuk është në gjendje më tregu çka po fol. Edhe gjatë gjithkohës i kanë ndruar fjalë. Jo, s'është vërtet. Jo, mos gjuj fjalët e uta. E kjo, veç pas, na çka kemi këtu, nuk bre tash ta përfundoj. Jo, do më përfundoj. Jo. Pa kërku fjalë fare. Jo, s'është vërtet. S'është vërtet e uta, mos gjuj fjalë. Veç pak, jo, veç një sekond. Nëse ke diçka konkrete që shtu jo. Jo, do më për politikë. Do më përmbyj. Veç pak. Do më përmbyj. Jo, unë shumë kash konkrete. Në fillim të muhabetit, edhe vi unë. Ti e devijove kreqit muhabet. Unë kash konkrete çka kërkova më herët. Jo, lut na saron me ty duhem këtë muhabet. Tjetra. Okej, vesh po du me përmbyj. Çka viktimizim? Kush po viktimizohet? Jo, që ka mirë, unë nuk viktimizohet, asë që jem viktimizohet kora. Jo, te s'ki drejt. Unë mendoj që dje... Ka, ashtë të tërkë shme me gjua akuza, dhe që është vinë. Sërënësë. Ja. E, këtun... Jo, mëre, unë e jam shë folë konkretisht, a fola konkretisht. Kërkush mëre nuk po fatë, unë të lutë na... Unë të lutë na ju... Kesa specifike, pak të kesa specifike. Jo, po volë, shumë dhe më qështë. Ata përfundaj edhe i grojë mëvit. Ata të lutë? Jo. Ata përfundaj. Veton, të lutë na ata përfundaj. Ata përfundaj edhe i grojë mëvit. Ata përfundaj edhe i grojë mëvit.